kishte shkuar në njërin nga motelet e Gjilanit me një grua 40 vjet me terese aj. Por nga aty të mërkurën brema ishte larguar vetëm 30 vjeçarja, kjo pasi që 72 vjeçari kishte mbetur pa shenja jete. Ndërko Gazeta Express për mes burimeve brenda institucioneve të sigurisë ka arritur të asiguroj deklaratën e 30 vjeçarës dhe në para organeve të hetuesis. A i në një moment ka ra në dysheme. Unë kure kam pashtu, jam friksua edhe kam ik nga moteli. Aty kemi shkuar dytë me vullnet. 30 vjeçarja thot se nuk e ka parë të moshuarin të përdor ndonjë medikament. Jo sa unë kam qenë aty, nuk e kam pa nëse ka pirë ndonjë medikament mjekësor ose diçka tjetër. E policia Kosovës këtë rast e ka cilësuar si vdekje të dyshimt. Ndërko vetëm në vitet e fundit, tre kosovarë të moshës së shtyrë kam vdekur në motelet e vendit. Përveç 72 vjeçarit, në mars të këtij viti në dhomën e motelit kishte vdekur edhe një 74 vjeçar, edhe ky nga rajoni Gjilanit. Ndërko në vitin 2018, në Velanit e Prishtines, një tjetër 70 vjeçar kishte ndëruar jetë brenda një dhome të motelit. Ndryshe si pas Agjencisë e Statistikave të Kosovës, numri i moteleve në Kosovë është afër 200 njësi, ndërsa numri me i madh i tyre gjendet në rajonin e Ferizajt.